Kompleksi Amina do t'jetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do t'jetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa 5 kaqe, me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhën moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do t'keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për se cilën banes. As me gjërat tuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon sa po të bleni banesën. Ariani Company. Nëse ju jeni të kënaqur, ne jemi të suksesshëm. Si ju kemi parlamentuar javën e kaluar dhe sonte jemi në studio Gazetës dhe Mos me një personalitet politik pra dhe ushtarak ndër krer televizijës popullore dhe themeltar në ushtrisë krimtare të Kosovës, Zoti Xhavit Haliti. Me Zoti Xhavit Haliti do të vazhdojmë bisedën aty ku e lam. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që pranuat të vazhdojmë. Atëherë Zoti Haliti, në pjesën e parë, në fund të pjesës së parë pothuajse ishim duke diskutuar për një pjesë të strukturës së ushtrisë qendrore të Kosovës për zgjedhjen e personaliteteve. Diku në një intervistë thoni që ju më shumë i njohur me atentatorët e parë. Njërin prej tyre vetëm e përmendet, do të thonë, Xhavi Parazitin. Cilët ishin të tjerë që do të doni të veçanit do të thaj për ju dhe? Shiko, aksioni para shpallës të qenurit ushtri, ushtria si para se me shpall zyrtarisht, e kisha evidentu aksionin më të rëndësishëm që është bërë tek hekurudha në Glogovc. Ka qenë një aksion tepër i madh, tepër i guximshëm, cili nuk ka ra kërkush pe aty në që ka qenë aksion. Aty janë përmen disa emna dhe janë dënu disa persona edhe në munges, mesin e ty një ka qenë dhe Hashim Thaqi edhe Sami Lushtoku edhe Demjar Shari edhe nuk e di për tjetë, po këta që i kam ledzu publikisht, disa së po i përmeni, sepse në duket edhe Ramiz Ladrosi ka qenë aty, nëse s'gaboj. Dhe ka qenë aksion shumë i madh dhe do të thoja njerëzit e kanë quajtur si aksion të pabesueshëm. Dhe e dini që publikisht janë akuzuar ata që e kanë bërë aksionin si veprimtarë të Serbisë të cilët kanë pas për qëllim e kompromitu Levizin pasësore në Kosovë dhe kanë bërë atë aksion. Ashtë janë quajtë si dorë e Serbisë. Por nuk ka pas komunikat, ka pas shkrim në zërin e Kosovës, lidhën me këtë. Kur ka dalë komunikata 13, dhe një aksion, si që thash, dhe më parë, unë prej këtu nuk do të përmeni emna të atyre që kanë kry aksionin e parë në 84-ën para emërtimit të UÇK-s, por do t'i përmeni dy veta që tani nuk jetojnë, janë Muj Krasniqi dhe Gjeladin Gashi që kanë marë pjesë në një aksion për cilin është shpërnda dhe është bërë publike komunikata e parë në emën të UÇK-s. Kanë qenë edhe dy atentatorë tjerë në Sadiune dhe e thash për Zahirin si njërin nga atentatorët më të suksesshëm gjatë periudhës
sa ka vepru, por nuk do të thot që në zona tjera, në nën zona tjera, sepse tani periudha e veprimit ushtarak të asaj kohë ka qenë ndarë në tri zona dhe në disa nën zona. Pastaj, në koha kur ne e u koncentrum në një zonë, dhe në zonën e parë, që në zona të bëhen dhe ato zona, është një çështje e cila ka një histori në veti, qoftë në planin politik, qoftë në planin ushtarak, por ka pas aksioner që kanë kryu aksione të rëndësishme, për shembull, po e marë sulmet mi kundër këtyne vendeve që i patën sjell këta emigrant prej Kolonët sërë, që i solën dhe sulmet e mrena natë e në kry në 6 vende, për shumë. Dhe nuk është vrahë asë kush, por jehona a këti sulmi, mrena natë ka qenë shumë e madhe, qoftë në planin e mrenëshëm, qoftë planin ndërkombëtar. Ndaj që gjitha mediat në botë, mediumet më të rëndësishme, kanë përmenë aksionet e UÇK-s që janë kry në pikat e caktuara ku kanë qenë, sepse ka qenë një mesazh. Qenë një mesazh. Tash po flasim dikun vitet 96-97 kanë ndodhur këto aksione zakonisht mbi kolonën serb, sepse ashtu kanë ndodhur si kanë sjell sidomos nga Shqipëria. Por planin ndërkombëtar, ju keni qenë pothuajse në këto rrymë, këto frekuenca. Kishte sfide shumë të mëdhaja të pranohej si një organizatë shumë valide ushtria shqiptare të Kosovës, sa më tepër kur kryente sulme të tilla. Cili ishte roli i juaj personalisht, sepse ju keni pasur një rol të rëndësishëm? Shiko, ajo që kisha me evidentu, ne kemi pas protesta si organizatë në të gjithë Evropën. Po fletë si LPK? Ja? Si LPK, po? Po, si LPK. Dhe gjitha protestat kemi përdor mekanizmat tonë të dërgimit ose dorëzimit të peticioneve dhe të propagandës që kemi bërë edhe në mesin e kurbetqarve, qoftë përmes disa radiove lokale që i kemi pasur, qoftë përmes zërit Kosovës. Tani, ka qenë një periudhë kohore kur e kemi bërë një demonstratë para ambasadës Amerikës në Bern. Dhe edhe për këtë ambasadë kom propozuar në kryesi që të bëhet kjo protestë, jo protestë ndaj Amerikës, po lutje ndaj Amerikës. Për ta mbështetë Kosovën. Duket ka qenë fillimi i viteve 90-a. Qysh ka qenë një demonstrat atëherë pas sulmit të asaj komandos greke ndaj ushtarëve në Shqipëri. Por kjo ka pas jehonën në vetë se mënyra se si e kemi organizu, mënyra se si na kanë pritë në dorëzimin e peticionit ose të lutjes, ja kemi bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si emigracion, si komunitet shqiptar, ka qenë, po mendoj, e rëndësisë së veçantë. Pastaj, nuk kemi majtë, do të thëja, lidhje, por jemi përpjekë që të kemi kontakt me mediume, me deputet veçantë, me institucionet veçantë. Në periudën, në 92-shin, kemi leviz me pasë në Adem dhe Moqin në gjithë Evropën bashkë. Dhe kemi bërë takime pothuajse në gjitha shtetet e Evropës përëndimore me personalitetet e caktuara qoftë politike edhe institucionale, qoftë me organizata jo qeveritare, në cilat
kemi kërku mbështetje për pavarësinë e Kosovës. Ose më mirë më thonë, Batadem ka pas fjallën kryesore, unë ne kam shoqëru në të gjitha takime. Më ka bërë përshtypje takimi me dy deputet në Gjermani, atëherë ka qenë bën akoma parlamenti, dhe Batadem kërkoj që Gjermania ta mbështet pavarësinë e Kosovës. Tha, ne, nuk më kujtohet të emni një deputetit, edhe pse tashtë po më kujtohet, e di kush ka qenë. Tha, ne do t'ju mbështesim për aq, sa do t'fitoni ju, sa do t'çlironi. Tani në politikë dhe në diplomaci, ma shumë fjallë s'ka nevojë. Edhe varianti tjetër, kur ne kemi fillu takimet, ne jo, kam fillu takimet me përfaqësues nga Amerika, nga Britania e Madhe, nga Gjermania, nga Italia, se ka qenë dhe italian ka qenë shumë të angazhu, nga Franca, dhe kemi biseduar që si me zhjith problemin. Kuptohet që ka pas situata të cilat kërkojnë një, jo një emision, po kërkojnë një analizë bashkë me nështë një grupë politikanës të cilët kanë qenë në atë periudhë kohore në Kosovë, cilët e dinë procesin, se si është nënshkru marveshja, ai dogovori për shkollat, se si është bërë marveshja për krimin e qeverisë për bashkët në Kosovë atër në qeverinë serbe, dhe me pasë cili ka qenë reagimi në kësaj marveshje i UÇK-së. Ka pasë një komunikat i dhërë me këtë. Ndërkohë, mu më kanë thirë në Amerikë disa aktivistë, të cilët kanë kërku që të shkojmë në Amerikë unë e Azemsylla. Të drejtën me u thënë, unë nuk e besoja që me epin vizën, sepse nuk kisha thirje për një institucioni. Por, po më pyta e tha që sa ko se ke pa Gjavit Halikin. Kesha unë dhe thash, kam një 13 vjetë që se kom pa. Edhe tha, hajde në ora një. Ora një, mas orarit drekës, edhe e merë pasaportin. Isha 100% i sigur që nuk me emi. Ma këshin dhonë multiplaj që thujnë ata. Dhe shkum në Amerikë, ne, bashkë me Azimin, kemi majtë takime, kemi bisedu, edhe ndaras, edhe bashkë, edhe me komunitetin shqiptarë dhe me përfaqësues që ne i ka organizu takimet kryesisht që quhet ai komiteti shqiptar-amerikan që kanë. Dhe jemi këthy. Kemi kërku në dinë. Kjo është kontakt i parë, zotë Jaliti? Unë po spjegoj detajet, nuk. Se unë të i ledzu tani, kryot për shtypja që Amerika në ka thonë nisë në luftë. Po ashtu, ashtu tuhet. Jo, mbrapa në kërë. Jo, kjo është gënjeshtë. Kjo është gënjeshtë, kush e ka thonë ka gënjeshtë. Sepse i vetëmi njeri që ka pas kontaktet e fillimit, jam unë, dhe Azemsylla praqë sa ka pas kontakt. Në këtë aspekt, komuniteti shqiptar-amerikan, ata janë konë Amerikë, ata janë trajtu si shtetas amerikan, të një komësie
të ardhën aty. Ata kanë pasur. Po problemi ka qenë, po thëmë, raportet e UÇK-s me ta. Raportet e ka qenë edhe Rugova në Amerikë, sa herë, kanë kontaktu me kongresmene, me asi, por unë po thëmë për pjesën tonë. Si grup ushtarak? Jo, grupu shtarë, unë politikë jam kanë të najerë, nuk jam kanë... Si profesus politikë? Se marën e vetën si ushtarakë, sepse unë s'kom ljoftu me anë duan. Po për aset keni kontakte, do bëthon, me shtetë bashkuarët e Amerikës, ose me ndërkomtarë që paka shumë, ose keni marë me bështetë, ose vetëm keni rrujtë, ose keni pas kontakte tila, është një periud ku ju fillimisht jeni zhvendosë në Tiranë, dhe kjo është pjesa pothuajse qendrore e luftës kushtimisht tuaj që keni bërë politike dhe diplomatike, si përfaqësuesi ushtrisë shqiptare të Kosovës, si LPK-s. Ju keni qenë një periud diku përveç tjerash, kur në Shqipëri janë dërguar nga Kosova me një marrëveshje që thuhet mes Ramiz Alis dhe Rugoves, në vitin 1992 për dy grupe, do të thonë grupi i parë dhe grupi i dytë ku marrin pjesë Zahir Bajazeti dhe Adem Jashari, për cilët rezultohet që natyrisht kanë dështuar me vonjën dhe konspiru. Ju jeni takuar me Ramiz Alin. Pas këtyre dy grupe dhe komunikimit që ka pas kjo linja politike lidhjes demokratike të Kosovës, si u prit Gjavit Haliti si Lëvizjes Popullore të Kosovës që afrohet kërkon ndihmë për një organizim ushtarak? Jo, ju si duket nuk i keni lexu, nuk i keni ndëgju intervistat e Ramiz Alis. Donë po besoj që për këtë pytje dhe për të amoni përgjigje ma të qartë, do t'ishte mirë me i lexu intervistat dhe me i dëgju Ramiz Alis që i ka dhënë sa ka qëndru këtu në Kosovë. Ka dhënë intervistat në KTV, ka dhënë tek Epoka e Re, ka dhënë nuk e di se ku tjetër. Ashtu siç ka dhënë edhe Fatos Nano që një pjesë nuk e kanë dhënë pastaj, nuk e kanë transmitu. E kanë botu tani më duket te koha ditore botoni, po transmitimin nuk e kanë bërë KTV-ja. Sepse na muj me folë shumë qka, muj me thënë se gjuha pejtullit është. Por për gjitha këto, në kohën, kur unë e kam taku Ramiz Alin, se e kemi taku ne si organizatë Ramiz Alin, ose kemi bisedu që në vitin 90 zyrtarisht me shtetin shqiptarë, kemi qenë, e kemi fillu zyrtarisht unë, dhe Emrus Gjemojli kemi qenë disa ditë bashkë në Shqipëri. Ka një histori në veti, janë arkivat që flasin atje nuk. Janë arkivat edhe për letrat e njenit e tjetër që i ka dërgu dikur kur kemi qenë student. Kemi shkru shtetit shqiptar me kërkesa, të të ka një herë edhe të parriqme. Edhe nështa që në ato analizat që i kanë mëta, ka mëndë që ta që në kanë ekstremista, dojnë me na futë në luft. Por, kjo ka qenë dhe Ramiz Alia, ka qenë, më ka dhënë, dhe në zyrën e Ramiz Alis, kam takuar njerëzit kryesor, me të cilë kam majtë lidhjet në mëndë shtetit shqiptarë. Pastaj, me rënjën e Ramizit, ka ardhë Zoti Berisha, por në paradhomen e Zotit Berisha ka qenë një riu kryesor të cilin ma ka dhënë Ramiz Alia në lidhje. Qenë Adem Qoponi, generali, që ka vdek tani në Amerikë, por ka qenë njëri ndër general më të mirë të ushtrisë shqiptare. E përmendi disa herë dhe është pak personalitetet tjera përmenin Adem Qoponin sa jo? E nuk e përmenin sa i ka pas një problem në kohën e këtyne trazirave. Dhe për duhet të dalë edhe të qeshtja Luan Haradina i tash me lidhë me Ademin. Po? Po, a i ka pas një problem. Dhe cilin e kom bisedu me te. A i ka dhonë një urdhën
që të sulmohet faqja e malit në depot që kanë qenë në Berat. Dhe arsyeja pse e ka dhënë këtë urdhër ka qenë se depot e armatimit në Berat kanë pas të gjitha llojet e armatimeve të mundshme, të cilat jo vetëm malin, por edhe Beratin e kishin qenë nën. Dhe qëllimi ka qenë me i friksu, që mos me shku, me i hap depot, atje ku kanë qenë vendosë në tunelat, tunelet e depove që kanë qenë Berat. Dhe socialistët e qunin trahtarë se ka desh me, me bombardu atje malin. Maj malin e ka bu. Mali ka gjujt nga 2-3 asë bomba. Edhe këta demokratin kanë disa që nuk e kanë desh. Ademi. Edhe a iku, iku se ka qenë edhe i rreziku me u arrestu në Shqipëri pikrisht për këtë. Për këtë urdhën. Edhe ka jetun, pastaj e kam taku edhe atje, kemi qenë bashkë, kemi pa disa muzeume dhe e kom taku në Dallas. Por, ky ka qenë personi i cili edhe në kohën e Berish, ka qenë lidhe imja me Berish. Kemi taku edhe Berishën në zyre. Në Berishën e kom taku edhe pa u bo president. Kemi najt, kemi bo më abete, jemi fjallos, jemi pajtu. Jemi të flasim dhe për atë. Jemi ta... Shku... Se familjarisht në e kom njoftë, edhe rrethin familjar dhe krejnë. Por, pra, unë në kohën sa kom nejnë në Shqipëri, kom pas një karta bianka, mas me më nga smu kërkosh. Nuk më kanë nga smu asë Berisha, më kanë nga smu asë Ramiz Alia, së më kanë nga skëmu asë këta tjerët kushtë që ka ardhë. Kushta krye këte kartë, sepse ju keni një moment kur keni një përplasje, Shika. Jo vetëm me Berishin, por jo. Me shefin e shërbimit informativ shqiptar Gazidede. Jo, s'kam pas kur përplasje. Jo, Bile, për kundra... Ju rëfeni që unë do t'hy, do t'vej, qmas, në Tiran, ju arrestani. Ajo është një mesazh që nështë ta ka qenë përshkak mikrofonave në zyrën e Berisë, që e ka, në ka deklaru, kur kemi qenë takim, onë Emrush Gjemajli, Fazli, Veliu, dhe se di kush ka qenë, atë, pa thonë, unë ju lejoj, aqë sa lejojnë ligjet e Shqipërisë, me vepru. Dhe në qovë se shkelin ligjet e Shqipërisë, ne do të morim masa. Ky ka qenë, kanë qenë fjallë të Zotit Berisha në kushtet kur jemi taku ne si përfaqësues të organizatës. Dhe ne kërkum që të nalet lufta politike. Ne ishim idealista, kuptohet. Asë nuk e njifshim pluralizmin sa duhet. Ne si ishim bashkë ne, ishim da copa, ishim bëha dhe ne si grupe politike, si organizata, kërkonim për atyne bënu bashkë se Kosova është në situatë keqe. Edhe, normalisht, Berisha nuk ja kojti ku i tham me u bashku, me qenë bashkë me socialista dhe pat një reagim që unë që akom qujtë qitë mirë. Unë e dita që ju keni kontakt me ta, unë kemë kontakt, se na, edhe me juve dhe me ata. Durë në zemër ju keni pas një partneritet më shumë, jo përqesje parimore, por... Na kemi pas një rezolut veçant miratume në këshillin e përgjithshëm, në mledhin e përgjithshme të LPK-s, ku raportet me Shqiprin i ndërtojmë me shtetin shqiptar, i kemi veç me shtetin shqiptar. Nuk futemi në luftën politike brenda Shqipërisë. Ky ka qenë qëndrimi ynë, pse ka pas njerëz, individ caktum, sepse unë e kemi pas një shok atë ditë, që s'ka ardhë me taku Berishë, s'ka deshtë me ardhë.
Ai, ka qenë qëndrimi ti dhe, ajde, s'ka tesh, s'po i përmeni jemi, se nuk jeton mo, nuk jeton. Po, kem pas situata, po them të ndrysh, unë kom pas një maskim, jashtëzakonisht mirë në Tiranë, pse po rri, njerëzit kanë folë, po punon për ato, po punon për këto, por, strukturat e shtetit shqiptar më kanë respektu, besoj ma shumë se që kom meritu. Në kjo, a mund të konkludojmë se vërtet ka Ramiz Alia këtu ka pas një qëndrim konstruktiv dhe dinitoz? Ndaj, sigurisht që ka qenë proqlirimit Kosovës, ka qenë i gatshëm për të ndihmu Kosovën dhe du të them, që jo Ramiz Alia, po politika e shtetit shqiptar në raport me Kosovën ka qenë e planifikume dhe e planzume me detaje se si duhet dhe se si mund të aslirojmë Kosovën. Nuk ka ndodhë diqka e tijë. Dhe unë nuk jam tash kompetent me folë për projektin të cilin e kanë përpilu figurat qendrore të shtetit shqiptar dhe i cili është akoma tepër sekret. Por problemi më i madh ka qenë se a mund të bëjmë diçka pa na zbulu udhva. E para, e dyta, a kemi garanci që nga Shqipëria të cilim teknik që i duhet luftës dhe të mos zbulohet, a kemi depo të sigurta. Dhe a kemi njerëz të sigur të cilët veprojnë. Tani, ne këtu atëherë kemi qalu, s'kemi qenë nivel. Nuk ka qenë është gjenje Shqipëria, ne. Po ne nuk kemi qenë nivel. Jo, ne s'kemi qenë nivel. Po pse s'kemi qenë të organizum në Tiranë? Jo, s'kemi qenë asë të organizum dhe asë kemë pas garanci. Pse po them? Si u zbulun mërë të gjithë them në të këtyne që kanë qenë mushtrime që i përmenë e parë? Si i zbuloj unë më? Cila kemë një që i zbuloj? Te a kanë pas një zyre e cila ka qenë i përfasi e Kosovës në Tiranë. Okej. Okay. E kanë ditë dhe aty kanë frekuentu shumë njërës. Nuk, une nuk e ditë kush. Por, lexoj shumë herë nga mediat, ma herë, se tash si përmenim, që i kanë dekonspiru ata oficerat e Shqipërisë. Unë se përjashtoj mundësin që të ketë pas edhe të ketë edhe sot agentur në Shqipëri të Serbisë. Por unë prapë po them që dikush një institucion Shqipëri dhe në Kosovë, duhet merret me detajet. Si u zbuluan ata djemë që shkun me u pregadit? Në dy grupe. Edhe kush i zbuloj? Ata nuk, kur janë këthy nuk janë shkun, stacion të policisë me thonë kem me ushtru. Do shta, edhe ndo njerin nga ata mund të ketë qenë i lidhun me sepse në këto raste nuk duhet me thonë me besu blanko. Por hajde ta ndryshojmë deri në fund. Dhe kemi edhe disa çështje që duhet të ndryshojmë deri në fund. Për shembull, kemi shumë. Kemi me 10 grupe dhe organizata që janë arrestuar në Kosovë. Duhet pa në detaje dhe duhet me nënimu ata që i kanë burgos. Kush i ka spionu? Nuk ka kur qysh mundet dikush me ditë pse, për shemë, ku jemi arrestu në 85-ën, 270 vetë, për një natë. Për një natë në kanë sy. Kemi me 7 vetë, po arrestu. Kemi në e më shemë. Me gjitha këto dy grupe? Po, këto dy grupe, shiko, ato një pjesë janë një pjesë, dhe vetëm 3. Jo, kanë orë në Kosovë. Një pjesë ka nejnë Shqipëri një kohë edhe kanë gjithë lidhje kanë ikë për përëndim. A din
një kanajt një kohë të këshpia oficerve, oficerve kësi beqarë. Kush ka ndajt aty? Adem Jashari. Adem Jashari? Po. Edhe, pastaj dikush, duke të Rifati ka qenë, po dikush pe djemve tonë e ka ndimu me u këthy në Kosovë, Ademi, dhe ka vazhdu punën e vetë. Por problemi është që Udba ka identifiku, s'po them, nuk e dija kreta shumicën, por kom ledzu dikon, dikush të diken që ka shkru që kush ka dekonspiru emna. Unë nuk kom prirje shumë me ju besu që ka thojnë oficerët e Udbës, sepse ata dhe mund të gëdjen, ata dhe mund të përpichen me fut thikan me snesh. Por duhet mi vërtetu ato që thuan. Duhet ne vetë si shoqni, për shembull, na e kemi AKI-n. Dhe si strukturë, mendoj që do të duhej me hulumtu dejn maksimum të mundshëm. Qa ka ndohet? Jo pëse duhet me vra dikona, me burgos dikena, që normalisht tash ato janë vepra të cilat edhe me qenë me ligjë të dënushme, janë të parashkruara, por pak a shumë na duhet me dit. Këti, ky ka qenë i keq, ju ka parashkru vepra, ka bon një krim, por ky e ka bo. Jo kështu kemi met, askush merret me këtë çështje, po merre me luftën e mbrëmshme. Megjithat, ju thoni që shteti shqiptar, në përgjithësi ju ka ndihmu, por edhe ju ka pengu. Jo. Asnjëherë, asnjë sekond. Shteti shqiptar, si shtet, nuk ka pengu. Ka individ të cilët kanë qenë në vendet caktume institucionet e shtetit, që nuk e kanë kryu detyren si duhet dhe kanë pengu për çështje politike, për çështje dhe interesat ty. Cilat kanë qenë çështjet politike, por, interesat, tani ato janë... Kurthet e Pandeli Majkos për 7 muaj e ka pengu? Nuk e di, na kemi pas pengesa, jo në variantin të pengesat par, që s'kemi mujt me leviz, por vendimi që është marrë nga Nano dhe urdhë që është dhënë, nuk është zbatuar në periudhën e Majkos në variantin që ka qenë si urdhën. Për cilin urdhër përflisnis? Saj përket raporteve me UÇK-n. Por edhe Nano se ka pas lidhje me dhënë urdhën të tillë, por raportet, do më thënë, UÇK parësi ndërkombëtare, po besoj që ka pas një sinjal edhe nga Perëndimi që nuk kemi vërejtje në qovë se ju e ndihmoni UÇK-n. Por çështja që e përmendet Nanon, gjithmonë në sytë të opinionit kosovar në përgjithësi është parë si një dele e zezë. Ndërsa nga pjesa më e madhe e liderëve të ushtrisë qendrore të Kosovës, vërtet vlerësohet lartë. Ne i kujtojmë gjithmonë atë takimin me Miloševićin, Kretë, etj. Po pse bespita kujtojmë këta, janë taku edhe Rugova, Femija Goni, kush janë taku, edhe Kali Der Hala që janë taku edhe Mshefë dhe hava pas me Miloševićin. Mirë, po këtu çfarë e tërhoqën? Ajo është taku në një konferencë ndërkombëtare që ja kanë ofru me u taku dhe me bisedu. Dhe duhet me ditë stenogramin e bisedave që janë zhvillu. Mas pari, qëfar ka thonë Miloševiqi, qëfar ka thonë Nano, dhe nëse ky
ka bon në ndonjë marveshje, si që thuhet me shqit Kosovën, mas pojt për me shqit duhet me pas tonën dhe me ble, me pas të bleme. Atëherë po, pa jo po argument. Unë paka shumë kom folë personalisht me nënë, nështëta unë kom debulisë, po e zonë. Më shumë se sa këta që flasin keq për te, por ajo që e ka bërë në periudën sa ka qenë kryeministër, ka një histori interesante. Për shembull, tre politikanë të mëdhej të Kosovës, të ashtë të atëhershit, kanë shku në takim tek Clinton dhe i kanë kërku që të bëj që mos për ta shkarku Fatosnanën sepse po i mbështet forcat ekstremiste. U që kanë. E para. Që për mu s'ka qenë regull. Nga ata që kanë shku. E keni fjallën për? Qyni, ku s'ka qenë atë janë takjen. Në më thënë, ka pas një fushat shumë të egrë kundër ti. Edhe periudha kur ajo u rreziku me vra, kur u vra Azem Hajdari, dhe akuzat që e vra u nano, dhe pastaj jo se vra u nano, ishte një përpjekje për ta likvidua dhe fizikisht njeri. Më thonë, ka qenë periudha kur edhe këtu gjindosën ta disa personalitetet dhe disa figura në Kosovë, cilë bile edhe në venë në Tiranë dhe kërkun takim me Mejdanin atje dhe me nënë që tash do pritën me do urnojnë tapi këtujt në Shqipëri. Pasojat e përpjekjeve për ta likvidu fizikisht, nanë nuk kanë qenë permanente, arsyja dihet, nuk po them që ka qenë maj mirin bot, por për kohën, politikat e nanës kanë qenë politika të cilat i kam shtetë përëndimi. Ka që mëjë me thonë. Po në relacion nano Berisha, Berisha kërërdi, keni pas të uë që një defekt që ju nuk keni mund të komunikoni edhe t'ju kuptoj ashtu se i duhet, apo ka pas probleme? Berisha? Berisha. E jo, Berisha, shiko, shiko, jo, nuk ka pas, ndajnesh ka pas fushat tegër nga qëto zyrat edhe element që ka nërë atëherë nga alternativa në Shqipëri, kanë pas sulme ndajnesh. Dhemë, janë përpjekë, mësme në lonë me prekë në Shqipëri kërkon. Edhe, normalisht që Berisha ka qenë i lidhën dhe ka besu të KLDK-ja. Ka besu të KLDK-ja, po ka pas e ato oscilimet, më thonë, përplasjet me Rugovën, lidhjet me Bukoshin, pastaj, pas përplasjes me Rugovën, përpjekja për të lidhë me Demaçin dhe për të kriju diçka të rejnë Kosovë, të e në konë përplasjet cilat ma mirë din atati, së qërojnë, Berisha se nësë që u konë ditë, asë pse, por thua që në përshka këtë një deklarate atëherë që e patë bërë Berisha në dikun në bënd të Gjermanisë dhe përplasër që kanë qenë atëherë me një propozim që Shqipëria duhet me, Kosova duhet me hyjë në zgjedhje atëherë kur ka qenë alternativa për ta dobësu Miloševićin dhe për ta forcu alternativën në Serbi dhe për të bashku alternativës kundër Miloševićit, ka qenë një kundërshtim i Rugovës
Atë besoa diu në ky ka qenë njëri nga problemet që e kanë pas mes veti. Pastaj është lidh Bukoshi, ngushtë ka qenë i lidhur me Berishën. Por neve drejt më thon edhe në variantin kur kemi menu që s'na mbështesin, na kemi vepru ilegalisht, nuk kemi pas problem. Me që përmendet Bukoshin, cili ka qenë takimi juaj i parë, si arritet paktën të nxerrni hajde të themi 5 milion marka për i ti, duke ditur që i ka pas me miliona tjerë. Kush ishte pengesa kryesore, sepse ju i keni qenë kogja afër, thoni, një marveshje me Ahmet Krasniqin. Ahmet Krasniqi thuhet se nuk ka pas në nënshkrim për ministrin nga Bukoshi. Dhe këto përplasjen mes tyre, i ke vrejt dhe ka ndikuar drejt për drejt një komunikimi tuaj. Jo, sikur unë me Bukoshin, që është e vërteta, jam takuar në vitin 92 në vilën e Mehmet Shehut, për herë të parë. Dhe kemi bisedu, ka qenë biseda ka qenë mes meje dhe ati, veç më në ajë kemi qenë, ka qenë arogant shumë. Jo. Shtjel, diskursit apo? Shtjel, po dhe, shtjel si njëri shumë i rëndësishëm. Normalisht që unë kam shku si përfaqësu si LPK-s dhe i kam dhënë mesazh që ne njohim qeverinë e Kosovës, njohim institucionet, por ne jemi të gatshëm e vepru. Ka qenë dakord. Pastaj, jemi taku më vonë, disa herë, por në një moment më ka thirë, jem kanë zvicë, më ka thirë në telefon, sa a priton me orë dherin nëllë. Sa e ka nëjtë nëllë në Gjermanisë. Kom shkuë, kemi hangë nga një pizë, në një pizzeri, diku nafër stacionit trenit. Pe kemi bisedu. Kemi bisedu për ta mbështetur që kanë. Ka qenë dakord. Por realisht, kur e pau që kemi, po është nëzhe puna, po ati një tërhjeki. Nuk frigoj me u taku dhe e gjetëm një zgjidhje bashkë me Bacen Adem, që... Dem dhe Marqe? Po. Që përmes Shaban Mujes dhe Hilmi Muzaqit, kanë qenë dy personalitete, cilat kanë qenë ngarkume për të taku dhe për të marrë një sasi ndimash, aqë sa ka deshme në adhonë. Kjo ka qenë komunikimi kryesor. Pastaj, mas takimit në Oslo, mas ardhës Ahmet Krasniqit në Tiranë, kemi bisedu çështjet që duhet dhe për pjesën e parë jo marrë vesh me Ahmetin, se me ta pa shpjegu. Mu më ka thirë Bardhil Mahmuti edhe Bilal Sherifi për të taku me Ahmetin. Ma kanë sjellë edhe letër në Ahmetit, ku ka shprej nga dishmëri që krejt mjetet i ka ajë në dorë të qeverisë dhe është i gatshëm i a dorëzu shtabit përgjithshëm të UÇK-së. Ma i ka pas gjitha mjetet? Kush? Ahmet Krasniqi. Kujt nuk e di, unë, po them letrat që ka shkru. Dhe ka marrë nga Shqipëria, jemi taku në banesën në Bilal Shirifit në Vintetur. Dhe kemi kalu mirë bised vlaznore dhe ai ka pas pretendimet e veta aty, pastaj ajo Oslos që e kom spjegu disa herë, që s'ka qenë marveshje. Kemi bisedu, po marveshje s'ka pas. Aty e ka përmen Farkun, dhe kja bisedu Bac Adem kryesisht. Nuk jam pajtu që ta marrin përgjegjësin për komunikatat e UÇK-s ata, t'i shkruj. Dhe marveshja dhe kërkesa
Batsadem, i cili ka drejtu bisedimet atë, ka qenë që mjetet financiare që ka qeveria Kosovës, qeveria Bukoshit, duhet t'i dozohen UÇK-s. Ahmeti ka pas një sqarim edhe një gatishmëri, do të them, permanente. Edhe pse nga njëherë jo realiste, pa në kuadrë pamundësive tina, për t'u bashku, dhe është biseduar që se si mund t'a krijojmë një mekanizëm më të fuqishëm. Është autorizu Baca Adem që të flasë me këtë komandantin e forcave rezerviste që kanë qenë në Kosovë. Ja, harojemin. Ka qenë një kohë tani në zëvendës komandant në të BK, një që ka qenë. Dhe i është ofru detyra, ose përgjësia është i gatshëm u bashku me këto forcat, në forcat e rezerviste, edhe UÇK-ja me u qujtë forcat e armatosën atë Kosovës, që ajo ka qenë si propozim. Po këta qujtë me shkurtese në farë. Na kemi bisedu shumë, ai ka qenë i gatshëm me fjallë, dhe tani ai nuk është i gjallë, nuk du me nxjerr çështje të cilat nashtin edhe me kesh, por nuk mund të them që s'ka qenë i gatshëm, por besoj që nuk e kanë dëgju. Nuk e kanë dëgju këta të vend. Sa të vetë e ke fjallën për Bukoshin, të qëvëri? Po, saj, unë jam shku dhe në veri atje me pa venat ku... Stërbiteshin? 98-ën dhe, ku duhej me u stacionu forcat e UÇK-s, me pa ku është ma mirë, me pa... I kemi kontaktu dhe drejtuësit e ushtrisë shqiptare që kanë qenë në veri, me bisedu me ta, me pa gadishmërin, a kanë gadishmërimin animu, a s'kanë gadishmërimin animu. Kemi gjithë një tokë në një fshatë veçantë për t'i stacionu dhe për ndërtu një bazë tonën. Në gjitha të, nga këto, smeti kur gjo, në fund, ajo që kemi bisedu, ka qenë një takim që kemi pas në Linz bashkë me një grupë njerëzish të cilët kanë prit në arbë edhe Bukoshi. Bukoshi dy ditë e kemë prit në ka arbë. Dhe funit, me Ahmetin e kom taku në rogë nërë, jemi përshëndet veç, të nesër më ka thirë në telefon, tha bas, tha po du mu pa me ty, tha se pa ty s'po moj, kur gjo, edhe ti ke nevoj për mu. Kjo ka qenë, kanë qenë fjallët e funit, tani mi ka thonë telefon nëse i ka përgju kësh, nuk ka dëshmi për këto fjallë, por mu mi ka thonë. Tani, mas disa dite, se di edhe sa ditë ka jetu, por e kanë vrarë. Mu nuk më ka pëlqy si rast që ka ndohë, por ka pas akuza, e grau dhe gjaviti, tyken, jem kanë e kom thënë që kom qenë të një restorant gjeli atje, kom pas një delegacion të Izraelit dhe kanë qenë edhe Fatmir Zymeri me mu, duket edhe Shaban Muja ka qenë. Asë që kemi ditë gjonë që ka ndohë, asë që shka ndohë.
Kjo është si historia e vetë. Tek mos mbetem bërë që një figurë ushtarake shumë rëndësishme kësaj periudhe për cilën jo rallësh përmendni ishte Adem Çepani dhe ishte për diçka që deshte më rëfesh në raport me Luan Haradinaj. Kur e keni njohur Luan Haradinaj, me qëra fjala e përmendet me lartë, cili ka qenë takimi i parë, si e keni njoft, sepse kjo me veri për shtypje? Shka, Luani ka qenë në djemë në shumë të mirë, dhe ta cilësoja kështu, se unë e rallë lavdaj kanë, po në djemë shumë të mirë të QK-s, me kom pas afer shumë gjatë krejtë kohës në Tiranë. Më ka trajtu si me më pas prind, jo si e prorë, dhe ka kry veprime, dhe më thanë, të natyres që janë ka në Shqipëri, janë kry, pa në alë, dhe ka qenë pa gojë. Ska re gjyks kur, që unë e përbaj shumë, jo s'pa bën një për mu, kur s'ka kërku diçka, kur s'ka kërku diçka të veçantë. Por ajo që bën për shtypjen, njerë ka qenë bashkë me këtë grupë, se ka qenë një grupë bukur i madhë, i djemëve që kanë për mu, por bashkim tha që pa të gjithë një sasi të caktume, armës dhe ne i vendosnim në një podrum të një shpije. Ata i kanë shkarku natën në barë dhe pas saj duhej me u fut në një podrum të masku. Dhe unë doja mi ndihmu, ajë nuk më lente me i kapë, se arkat ishin trona. Dilken nga podrumi, unë doja mi afru bilet të jo, të këti rritë. Edhe kemi do fotografi aty të hongër drejkë, kam përgatit vetë vezë. Por se di, janë dikon duket të familja aty në kanë metë. Por pa ta dërgu një herë në Kosovë, në tha dikush që dikon gollëj atje, kur ta kalon kufinje, është një sasi armatimi që ka metë në periudën atëherë kur kanë pas levizje këta grupi i mentorkaqit. Dhe që ka dhe kësi anti-tanks. Dhe bisedova me Luanin, sa po përshkojnë. Ja kaloj kufirin atje, kur shkoj, aj që na premtoj, doli bluff. Ta zdi e pas kom përzi venin ku i kemi lonë. Tane, më thonë, kjo ka qenë veprimi ma i pamatën e imi atëherë, me qunë për një njerë që nuk, realisht nuk e një fja mirë, po dikush ma ofroj dhe dikush ma servoj që ti besoj. Por një ditë para se të niset atje, për veri, jemi takuar dhe ai ka pas për detyr që mëngjes të atakoj këtë generalin, a kolonelat që ka qenë ai me grada, Malic Doqin, tek i cili një sasi armatimit ka qenë e bicaj të kuksit. Në mramje, mas ditë dikur, mu ka lajmru Ramushin telefon, tha ko marrë në Shqipëri. Unë isha në një datë lindjet, një shokut, në thiri, dhe u këput lidhja. U këput lidhja, tha jem Laprak, dikon që aty, me sa dihune, a në kombinat asaj, Luane ka pas Libanes në kombinat ku rrike. Realisht, unë nuk e dija që këta kanë bisedu që Luane të shkoj me ta. Ne kishim përgadit, respektivisht unë kisha përgadit, një sistem krejt tjetër të futjes së grupit. Sepse këta kanë qenë grupi ma,
që kanë pas me hi, dhe kur është marë vendimi në Hamburg, jemi konë mledhje tek në një shpi, ka pas rezerva atë futet një grup i til, a mos futet, kusht mos futet, po që të mos detajoj se nuk është koha, unë kam insistu që të mos marë pjesë në operacion, për shkak se disa nga antarët e shtabit që ndruar atërë kanë qenë kundër futjes e grupi, sepse ishte grupi që shkonte mas rënjes se në etasonit e këty në Nburg. Por u vendosë që shkojmë dhe ka insistu me të madhe Mohamed Kelmendi që unë e marë për sipër organizimin e futjes e tyne. Normalisht që atëherë Adem Qoponi ma dha Malic Doqin si person kontakti për ta organizu futjen Kosovë. Ne identifikum dy shpia ku duhet të vendoseshin grupi që ka arë. Shpijat ishin të në shtiqen në familjën e Sylpetkut. Dhe vllai Sylës ka qenë kryetari komunës Shtiqen, nërsa zbulimi i ushtrisë shqiptare ka pas për detyrë kontrolin e kufirit. Këta kur ka nërë, unë fakt kam qenë në Tiranë të i pritë, kam pas dhe telefonin celular me vete, por së më kanë lemru fare. Së më kanë lajmëru fare. Edhe kom nejt, dy net, pa gjumë të i prit dhe më kanë lajmëru për Italia, Ali Ahmet. Po, më më shmenja që thash këta, mos janë habit, mos janë habit, anien janë hip, na nije për malëzi, pe i barit. Bar, bari, bar, dorës, mundet njeri me gabu. Dhe, të nesërmen, ose të pas nesërmen, ka nërë Ali Ahmeti dhe Mrush Gjemojli me taksi para mrapa muzeut kombëtar, ku ka qenë një lokal ku kom nejtë në është qujtë Qaplini atër. Dhe i barë, thanë u kry operacioni i kemi qua ta. A kanë kalu po? Ju nuk kishë informacion se ata vetë kanë vazhduar? Ja, ata kishin vazhduar atje, unë të prit me kry operacionin për kadalit. Edhe më në qezë e kom thirë Sokol Pogën, edhe i thash Sokol, pyte vlajnë tanë, se Luani ka ditë bazën sekretet armatimit që u konë të një familje atje në Has, dhe i ka ditë tana bazat që është e vërteta anë, dhe e kanë marrë me veti, s'ka pas nëjë problem. Por, personi që janë shku këta, e ka qitë edhe Hashimin e Kadrin, njëherë e ka qitë edhe Luanin, e zdi kanë njëherë anë e kufinit, edhe janë mbështetë tek Qajolin që e kalojnë kufiri. Tani, ajo që ka ndodhë, por më në gjezë e thira Sokolin, thash pyte vlajnë tanë, a ka diqka të reja në e, janë mirë krejt. Edhe Sokolin, thash po krejt në regu, thash po më thoi nështë, thash, okej. Edhe im konë me do shokë që ati të Shqipërisë krejt, thash, i kom qarua s'ke zdishin për shka. Pas 10 minuta më ka thirë shajt muja. Se e këtha ku i e, thash jam, apo del një arë, thash po, dhe dole unë, a ishë në zishë shajt, i thash qa po, dhe kam vrali unë.
jam e kom hum veten drejt me thon. Është në raset e ralla që kam reagu shumë keq dhe vje keq që do dhe pe atyne që janë këthy. Dikush i plegosën, dikush ashtu, po. Ashtu shtu me taku kërkan, jam shku të Adem Qopani, ja kom lip helikopterin me mqu në Kuks, edhe i kom kërku që të mos bëjq mos që kufoma mos kthehet si mas ligjeve që ndërkomtare që është që shteta si i huj që vritet të kufini, duhet të dërzohet shtetit për kac. Tani këta dhe atje në Has, ka qenë interesant, atje në Vlana, si i qëli fshatë është konë atje, s'kan leju me vërros në varezat e fshatit atje, po buz varezave një burë e ka leju varën në tokën e ti. Edhe më shku pas taj, kom marë së kolpogën me tërë, jemi shku, kemi shku të vorë, kemi bisedu, kom janar pas taj. Mësa shkova të shpija Leonit, me i gjithë Abazin dhe Emrushin. Ata këshin shku me vizitu një muzej, dikon. E u lash një letë, ata kështu ka ndohë. Pikur kanarë dhe ata në Koks, ma vonë, dhe ka qenë kë Rafeti, Rafet Rama i Plagosën, i shtrim në spital atë, i me shku e kemë vizitu atë, jam përpjek me organizu transportin për Tiranë, sepse me ndresha që ma mirë me arën Tiranë shërim. Por atë ditë, dikush të i këtu është ma mirë, dikush atje, pas mas dy dite kanë transportu për Tiranë. Se dhe Rafeti ka qenë që ka fundi emisionit, a u dekonspiru kjo grup? Nuk e besaj. Nuk e besaj. Iska ka shku kesë këtu? Nuk e besaj shumë. Nuk e besaj. Unë besaj se atër kanë qenë depot e o hapuna, ka qenë edhe një fest, si që më kanë tregu që një farë vorri madhe, vorri vogël, njën janë nej kufini, tjetëri knej, që katunartë atje ata besimtarë që kanë qenë ato, kanë vizitu qdo vjetë që ato dy vareza. Si knej kufinit ka Shqipëria, si janë nej që i binde ka Kosovë. Atë vit, këta e kanë ndalu ona e Sërbisa, në kushtuja Jugoslave, kanë ndalu shkumin të vori. Edhe këta kanë shku, si që më kanë spjegu mu, deri në një pik, dhe personi që i ka përcjell deri aty, ka thonë që qëtash është koha me dalë, ka qenë ora 3:00. Sepse ka thonë, tash flajnë edhe qatë. So. Kanë bisedu këta, kush me kënë, nejse, dhe kanë vendosë me lonë për të nesërme. Pozicioni ku kanë nejtë këta, unë se kom po, nuk e di cilë e pozicion, kanë thonë ata të shtrisë që nuk ka qenë i përshtatëshëm për të nejtë fshilë. Sepse ka qenë poshtë dhe nga sipër ka mujtë mu hetu. Me gjithate, nga bisedat që kam bërë edhe me specialist fushës, se ne kanë i dalim balazi edhe fjallën e funit e themi të parën, më kanë thënë që me pas informata ushtria Jugoslave, nuk i kishin gjujt, i kishin lanë me ufut mrena dhe me i kapë, me pa ditë kush janë. Ata, tani detajet i din ata që kanë qenë aty, por kjo ka qenë është një spjegim, do të quja nga ona ime, nga informatat që kam unë. Është i raport që ju dëgjova një rëfim të paktën për Luan Haradinajn, nga ona juaj, ka që kishim minuta për pjesë në dytë emisionit, ju falemderit shumë do t'ja rriti që ishit në demas. Faleminderit për ftesën, ju uroj që emisionet e juve t'i shërbejnë edhe kulturës, por edhe historisë edhe të ardhmes vendit. Faleminderit.
Të ndëruar të lëshikuos, ishim ma një ndëndrejtuusin e ushtrisë slimtuar pra të Kosovës, Zoti Gjavit Halitin dhe deputet parlamentin Kosovës. Miru pafshin dhe një emision në radhës. Kompleksi Amina do t'jetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do t'jetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa 5 kaqe, me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhën moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do t'keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për se cilën banes. As me gjëra tuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon sa po të bleni banesën. Ariani Company, nëse ju jeni të kënaqur, ne jemi të suksesshëm. Uj Ana.